Mëngjesi sëdëm ka zborë me një ngjarje që ka lëndu emocionet dhe vlerën më të lartë që ka Kosova, si që është liria e saj dhe ushtria shtrimtare e Kosovës. Graçani, si që edhe jeni të informu, sot është djegur qëllimisht billboardi Liria ka emër me logon e QK-s, një ky vandal edhe i papranueshëm. Liria nuk duhet t'i pengoj askujt, sepse është vlerë universale. Nuk duhet t'i pengoj as Serbisë, e cila po vazhdon me sulmet e saj ndaj Kosovës. Ne besojmë se edhe ky akt i vandalizmit për të shkatruar billboardin Liria ka emër me logon e QK-s vjen nga Beogradi zyrtar, të cilit i ka penguar lufta e Kosovës për liri, ushtria shtrimtare e Kosovës, pavarësia e Kosovës dhe sot i pengon edhe vetë shteti i Kosovës. Liria ka emër është një platformë që ka për qëllim rikujtimin e vlerave dhe dhimbjeve të mëdha të Kosovës, sakrificën e pashembull të popullit Kosovës në rrugën për liri dhe pavarësi. Rreth idesë së lirisë duhet të jemi të bashkuar të gjithë, si shqiptarë dhe çdo komunitet tjetër në Kosovë, sepse është e domosdoshme që secila shoqëri ta ketë lirinë referencë. Platforma Liria ka emër do të vazhdojë me shpalosjen e projekteve të saj për ta treguar historinë e vërtetë të Kosovës. Kjo është rrugë e pandalshme. Serbisë kjo mund t'i dhem, si që kanë dhemur përpjekjet e popullit për liri, për këtë betejë dhe çdo betejë tjetër me Kosovën do ta ketë të humbur, ashtu si që ka humbur më 1999. Rrëfimet e ushtarëve të UÇK-s, videot e të cilve tashmë keni parë, dëshmojnë për idealin e tyre të madh dhe krenarinë e tyre të lartë për çlirimin e vendit. Por janë edhe dëshmi të krimeve të mëdha, vrasjeve, masakrave të kryera nga policia dhe ushtria serbe, të cilët ata e kanë parë me sytë e tyre. Videot me rrëfimet e ushtarëve të UÇK-s do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim, që secili qytetar ta rikujtoj sakrificën e madhe që është bërë për lirinë dhe shtetin që e gëzojmë sërë. Kjo është e tëra që kem pas na me thonë, nëse dikush ka pytje, ose dilema për nëj shpjegim ekstra. Keni parashiku që ka me ndodhë diçka e tim me qenë se Kishnica është komunë me Kraçanicë. Edhe është di që është komun me shumit serbe. Si e para, neve nuk bëjmë veprime duke e para gjyku që ka mund tjetër, me thonë, veprimi dikuj tjetër ka rëshi veprimi tonë, po besoj që për gjithë është e qartë tendenca dhe qëllimi i kësaj platforme. Pra ndaj, përflasim për lirinë. Unë besoj që Ismaili e theksoj, edhe kemi theksuar disa herë, po dhe vetë slogani i kësaj platforme e thekson. Liria është parim universal, dhe nëse Kosova është e lirë që nga vitin 1999, me të gjithë etni që jetojnë këtu, dhe vazhdojnë me bashkjetu këtu, nuk besoj që cënohet ideja e askujt dhe integriteti e askujt nëse brenda teritorit Kosovës flasim hapur për lirinë. Po dhe të njëtën kohë dhe për historinë tonë dhe vlerën tonë matë madhe që procesi cilës ka qenë liria, që është produkti cilës ka qenë liria, që është ushtria shlimtare e Kosovës. Prandaj, në këtë pikë nuk kemi qka me shtu, dhe ajo që është edhe më e rëndësishme nështë atë theksot, është që neve nuk kemi vendos në shumicën e komunave banera ose postera, sepse nuk kemi pas mundësi. Interesante është që njerëzit jenë bashku vetë. Njerëzit jenë bashku vetë, çdo ditë na vinë, domethënë, billboarda të ndryshëm prej Suarekës, Prizrenit ose vendeve tjera, ose edhe ky rast ku njerëzit vet i kanë vendosur, domethënë, dhe i kanë shtyp. I rasti i njëjtë është edhe me bluzat edhe me gjanat e tjera. Andaj në këtë pikë Liria ka emën si parim universal i shqiptarëve, dhe jo vetëm, në këtë pikë dhe i kosovarëve në luftën për liri, unë besoj që nuk ish dashme i pengu askujt. Nëse kjo instrumentalizohet pastaj me agenda tjera nga Beogradi, që nuk është hera e parë, si çdo gjë tjetër dhe tentativ tjetër për të folur për historinë tonë të re dhe për lirinë dhe për luftën shlirimtare, normalisht atëherë është çështje tjetër e diskutimit. E fundit dhe jo vetëm është që ndoshta këtë dhe kjo instrumentalizimi që vjen nga Serbia ndër vite ka bërë që ne vetë heshtim dhe të tjetërsohemi në historinë tonë.
Të mos e dim se kush kërko vendin, kush janë akterët, kush janë emrat dhe kush janë vlerat e historisë të ndri. Dhe nuk besoj që në një shtetë si Kosova, i shpallur në bazë të qytetarëve të saj, me pranueshmëri për të gjitha etnit, i pengon diku liria, sepse liria është koncept që na përket të gjithve. Faleminderit. Po? Jam me Jemë Tahiruka nga Radio Kosova. Sot unë isha atje me Kishmicë në vendin e ngjarjes ku ishte vjedhur baneri, dhe i vetmi përfaqësues i shqiptarëve në kuvendin komunal të Greçanicës e akuzonte kryetoren e komunës të Greçanicës, i cili është duke bërë nxitje për dhunë edhe për urrejtje. Ndërkohë, ndonjë reagim tjetër përveç juve nuk ka ardhur në media për këtë akt. Çka mendoni tash tutje të bëni? A do të keni komunikim me organe tjera të shtetit tonë, që shteti ta merr në dorë këtë çështje, apo do të vazhdoni vetë? Shiko, neve, un nuk dua të besoj që kryetari i komunës, domethënë hyn aso ujna. Në rregull, por prapë mendoj që zgjatimi i politikës dhe instrumentalizimi të serbëve të Kosovës nga Beogradi. Ne këto e dim, domethënë nuk ka të bëjë vetëm me këtë aktivitet. Vila aktiviteti jonë është minor, ne jemi një grup njerëzish, domethënë as institucion nuk kemi, as organizat nuk kemi. Disa njerëz vullnet mirë që po mundohemi me rihap debatin e mbrëmshëm, po pse jo edhe të jashtëm për historinë tonë dhe për harresën tonë kolektive, në përshka kemi kalu deri te liria dhe çlirimi i Kosovës. Andaj nuk dua të hymë fell, sepse për ne është me rëndësi si moment, më thonë, a i pengon dikuj liria. Kujt i pengon liria e Kosovës? Dhe pse? Pa dalim. Pa dalim, ha? Pozicionimi është shumë i rëndësishëm. Kujt i pengon liria e Kosovës dhe kujt i pengojnë akterët që kanë luftuar për lirinë e Kosovës? Mendoj që kjo është çështja më e rëndësishme. Për të tjerat, ne e dimë, gjithmonë e kemi pasur të qartë që në shumicë raste është në aspekte të caktuara, domethënë instrumentalizohet gjithçka që ka të bëjë me serbët në Kosovë nga direktivat e Beogradit. Do të thotë është e qartë se përgjigjja është mbrana pyetjes ku i pengon liria dhe ushtria çlirimtare e Kosovës, dhe ne e dimë që ajo ose këto dy koncepte dhe këto dy mënyra të organizimit tonë, në veçanërisht në OÇK-n, është pengesë dhe se therë në sy për Serbinë. Dhe ata gjithmonë janë munduar që narracionet tona për historinë të modifikojnë dhe të kontekstualizojnë varsësisht për interesave të tyre politike. Serbisi pengon liria jonë, Serbisi pengon OÇK-ja, Serbisi pengon pavarësia e Kosovës. Dhe në këtë si me thonë, në këtë mënyrë, ajo po të nëtonë që të instrumentalizoj disa individ dhe grupe këtë mrena për të na shembur narracionin tonë për shtetë formin. Po? Pëndoj në faktë që që kërëtojnë të këmë nëzga shanitës. Në kam të redun nga dhe në gjallës që ajë që sritë jetë ose 4 është botive për me hekë për bordën, ose për me lagu prej ati vende. A keni informata sepse i ka pengu? Faktikisht, ajo është vesh një altoparlant i Beogradit dhe thirja bët tjetër ku në e pa adresen. Ajo është vesh zmadhusi që e shpërndam këtu dhe e dim qëllime. A do të vazhdojmë prap me vendosin e banerave edhe në përqendra tjera dhe pas këti akti? Neve banerat e pari kemi vendosë para dy jave kërë kemi njësë dhe krejt banerat tjerë që kanë ndalë ndërko janë produkt i njerëzve të vullnetit të mirë. Dhe kjo është e bukura e krejt kësaj, që nështë anë një moment shumë kritik historik, po edhe politik në Kosovë, ne kemi nxit një debat më rëndshëm, po një debat që duhet me na shkun të gjithve dhe me na rikujtu, të më thonë, vlera tona dhe përpjekje tona për liri. Pra ndaj, përdu me shuzur rastin, mi falenderu gjithë që pa kontaktu me neve, veç nga kanë qu fotografi, cilat mujme dhe mju dëshmu, që ata veç kanë prodhu, dhe me thonë banera, ose flamuj, ose qka do qoftë, për qka sincerisht i falenderoj shumë. A do të vendosit prap një banerë tjithë për kërish në Antan? Gjësë të si që do të vendosit.